Përshëndetje gjithve, mirë se keni ardhur në kuadër të paktit për universitetin. Sot jemi mbledhur të diskutojmë produktin e radhës, portalin U-Transparenca, tek i cili portal janë të mbledhura informacione të nevojshme për informimin jo vetëm të studentëve dhe të pedagogëve mbi vendime të ndryshme që merren në nivel universiteti, por edhe të gjithë qytetarëve të tjerë të interesuar. Në dhjetor, studentët protestuan dhe e nënvizuan një fakt, si pas tyre, që nuk kanë mjaftushëm informacion për të marrë pjesë në mënyrë të informuar në vendimarin për universitetet e tyre. Edhe nëse informacioni në disa website-et të universiteteve ekzistonte, noshta nuk ishte mirë i prezentuar që studentët kishin mundësi ta lexonin dhe të mund të intervenonin aty ku ata mendonin se ishte e nevojshme. Por disa universitete edhe nuk e ndonin informacionin në mënyrë periodike. Që ta facilitojmë këtë proces dhe që të prezentojmë këtë informacion në mënyrë të përmbledhur dhe në një vend të gjinden të gjitha pikët që janë të nevojshme për këtë proces, ne kemi themeluar portalin U-Transparenca që në bashkëpunim me universitetet është populluar me informacion dhe portali është themeluar nga AKSHI, që është një agjenci e cila na ndihmon neve me gjithçka që ka të bëjë me teknologjinë informative. Sot do ta prezantojmë portalin, por do të bëjmë një diskutim mbi informacionin që gjendet aty, ato çfarë duhet të shtohen ende dhe për pjesët e tjera që mund të jenë me interesim. Çfarë gjendet aty? Pra cilat rubrika i kemi sot në portal? Vendimarrje të ndryshme për buxhetet, vendimarrjet financiare, informacioni ndryshëm për shkëmbimet e studentëve, bursat, informacion tjetër që mund t'ju nevojitet studentëve sa i përket vendimeve në nivel senati. Dhe është edhe një rubrik e cila mundëson studentët, po edhe pedagogët, që t'i drejtojnë ankesat e tyre drejt nesh për çështje ose të informacionit që mungon në këtë website, ose për çështje tjera që i përket jetës studentore dhe ata ka nevoj për një intervenim në mënyrë që të adresohen në mënyrë të sakt. Përveç këtyre rubrikave që i përmenda, në këtë portal do të botohen edhe kontratat që në të ardhmen do të lidhen mes universiteteve dhe institucioneve të ndryshme publike për shërbime, për konsulenca, për studime, për ekspertiza që institucionet publike ka nevoj dhe që në të ardhmen do t'i marrin nga vetë universitetet. Javën që shkoj, e kemi kaluar një vendim këshillit ministrave duke e ndërtu bazën ligjore për të mundësu lidhjen e këtyre kontratave. Pra, nëse kemi nevoj për një studim geologjik, nuk kemi nevoj të drejtojmi tregut, por mund të diskutojmë direkt me Universitetin Politeknik që fakulteti që mbulon geologjin të bëj studimin e nevojshëm për nevojat e institucionet të ndryshme publike. Apo ka nevoj që të bëhet një studim arkitektonik, kjo mund të bëhet me lehtësi nga fakultetet e ndryshme që mbulojnë arkitekturën. Pra, kjo sot mundësohet dhe këto lloj kontratash dhe këto lloj shërbimesh do të botohen tek portali U-Transparenca në mënyrë që të mund të përcillen nga të gjithë të interesuarit. Për tarifat që këto shërbime do të ofrohen, vendimet miren në bordet e administrimit. Dhe unë jam e lumtur që sot mes nesh kemi prezent antarët e rinj të bordeve të administrimit në institucionet e arsimit të lartë publik, një proces që ka zgjatur disa javë, ku ne kemi hapur thirrjen për aplikime të personaliteteve të ndryshme që kanë dhënë një kontribut në profesionet e tyre, dhe kemi arritur të zëvendësojmë antarët përfaqësues të Ministrisë së Arsimit në për bordet e administrimit në institucionet e arsimit të lartë publik në Shqipëri. Në tri universitete kemi arritur të zëvendësojmë plotësisht përfaqësuesit tanë, është Universiteti i Vlorës, Universiteti i Arteve në Tiranë dhe Universiteti Bujqësor, dhe kur po them plotësisht, po mendoj që edhe antari që përzgjidhet nga studentët, që ka qenë edhe risia e gjithë këtij procesi, që një antar i përfaqësues i Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë të jetë i përzgjedhur nga vetë studentët dhe ata të ndjehen që e ka një përfaqësues të tyre në bordet e administrimit, në këto tri universitete ka arrit
që edhe kjo të realizohet, nga që universitetet kanë zbatuar një proces të mirë zgjedhor dhe kanë sjell tre kandidat propozues nga vetë studentët në ministri dhe komisioni jon ad hoc ka përgjedhur një nga këta kandidat që të jetë në bordet e administrimit. Universitetet e tjera duhet ende që ta organizojnë një proces të mirë fill zgjedhor, që të arrim të kemi edhe përfaqësuesin e studentëve të zaventsojë një antar të Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë, dhe janë tri universitete ku i kemi hapur nga e para konkursin në mënyrë që t'i zaventsojmë antarët e tjerë, dhe kjo është Universiteti i Tiranës, Universiteti i Gjirokastrës dhe Mjekësia, Universiteti i Mjekësisë në Tiranë. Por do të përmbyllet shumë shpejt edhe ky proces dhe unë besoj që për dikun 2 javë do t'i kemi bordet e reja në funksion në të gjitha universitetet. Dhe kjo në bashkëpunim me portalin do të ndihmoj shumë që studentët dhe pedagogët të njen më mirë të informuar në lidhje me vendimarit në universitet dhe më mirë të përfaqësuar në këto instanca. Gjatë këti vikendi kemi ndarë portalin me një grup studentësh në mënyrë që ata të shohin mënyrën se si është hedhë informacioni, çfarë lloj informacioni ka aty dhe nëse është lehtë i qasshëm. Kemi marrë feedback dhe sot kaluam në përto, kryesisht studentët e kanë prit mirë, janë dje më mirë të informuar nga ajo që farë gjendet në portal, kanë sjellë edhe disa vretje për disa universitete ku ndoshta informacioni nuk ka qenë i plot, apo ka qenë i prezentuar në mënyrë që studentët nuk kanë arrit të absorbojnë, vretje të cilat ne kemi prit me shumë, i kemi mirë prit, nga që neve na duen që ta përmirsojmë mënyrën se si hidhen të dhëna në portal dhe ta përmirsojmë edhe përditësimin periodik që do të ndodhë tek portali. Kështu që juftojmë gjithsesi që të kaloni sa më shumë kohë tek portali, të shihni mënyrën se si janë hedhë informacionet dhe nëse keni dhe ju vretje, na i dërgoni që ta përmirsojmë ato se çfarë prezantohen aty. Nuk duhet të zgjatë më shumë, nga që tani do ta prezantojmë një video të shkurt ku e shihni se si funksionon portali dhe lloji informacionit që është aty dhe do të vijojmë me panelin. Janë dy kategori apo dy lloje informacionesh që botohen në portal. Janë ato që i përkasin më shumë sferës akademike dhe ato që i përkasin sferës administrative. Në mënyrë që të na prezantoj pak për pjesën akademike të informacionit që botohet në portal, e kemi me ne rektoren e Universitetit të Durrësit, Ksenia Sotirovski. Faleminderit zonja ministre, zot kryeministër, të nderuar rektor, profesor, student. Është e vërtet që gjatë muajve të fundit kemi dëgjuar shumë tre fjalë, e vërteta, transparenca dhe besimi. Universitetet tona sot do të jenë suksesshme nëse qëmtojnë të vërtetën dhe bëjnë transparencë në verifikimin e të vërtetës dhe ushqejnë besimin të studentët të cilët janë aktorët kryesorë që përbëjnë një universitet. Pa transparencë, krijohet mungesë besimi dhe pasiguri. Në universitetet publike, në Universitetin e Durrësit, po sigurisht dhe në të gjitha universitetet e tjera publike, ne kemi bërë shumë hapa përpara për sa i përket transparencës. Edhe kolegët e tjerë me siguri kanë shumë për të thënë sot, por ende kemi për të bërë pasi të ndërtuarit e besimit mbështjellë me të vërtetën e transparencës është punë e vështirë dhe kërkon kohën e vet. Çështja e ngritur së fundmi për rritjet e transparencës në institucionet e arsimit lart në thelb është zotim për t'i afruar të vërtetës që përmenda në fillim dhe nuk mendoj që është mjet propagande ose mjet për të bërë palë me kërkënd.
Përmes portalit U-Transparenca, në të cilën ne kemi arritur deri sot të kemi të gjitha vendimet e senatit akademik, vendimet e rektoratit, si vite profesorëve me kohë të plotë të pjesëshme në institucionet tona, mundësi të shkëmbimeve të studentëve me universitetet tona partnere, mundësi të projekteve dhe marjes pjesë në projekte. Mendoj që janë mundësi të shkëlqyera ose informacionet të shkëlqyera për të rritur transparencën në institucionet publike të arsimit lartë. Në fakt, këto informacione që ne kemi arritur të hedhim deri sot në këtë portal, nuk janë dhe nuk duhet konsiderohen vetëm si informacione informuese ose si informacione për të dhënë llogari ndaj publikut, por si informacione shumë të mira në të cilën ne, bashkë me studentët, mund të punojmë që të marrim vendime më të mira në të ardhmen. Portali ose nisma dhe tjera do të na vinë ndihmua kolegëve të mi që të luftojmë çdo ditë për të vërtetën për të instaluar kulturën e përfshirjes dhe bashkëpunimit. Qëllimi i universiteteve publike ka qenë të ndërtojnë më shumë besim të studentët dhe të publiku. Dhe parakushti për të ndërtuar besimin është transparenca, ndërsa mjeti për ta mundësuar këtë është komunikimi. Të komunikuarit hapur me studentët me ndershmëri dhe në mënyrë autentike shtojnë besueshmërinë te institucionet tona të arsimit lartë dhe nxisin ndjenjën e përkatësisë së studentëve tanë dhe të stafit tonë. Komunikimi i ndershëm ndërton marrëdhënien e sinqertë midis nesh dhe jush të dashur student, që në thelb në fakt jemi një, pa të cilën puna në një universitet nuk mund të jetë asnjëherë e frytshme. E njëjta gjë vlen edhe për marrëdhënien e institucioneve tona të arsimit lartë publik në vend me Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Komunikim, ndershmëri dhe transparencë. Kjo është arsyeja, besoj që ne të gjithë jemi sot këtu. Të dashur student, shumë shkurtimisht për të mos marrë nga koha e të tjerëve, dua të them se si rektori i Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës, transparencën e shikoj në dy aspekte. Transparencën e misionit që ne kemi marrë përsipër, që jemi të ndërgjegjshëm se si të rinjt dhe fatet e vendit ndikohen nga shenjtëria e misionit ton, dhe transparencën si veprim. Veprimet tona duhet të jenë në dritën e diellit dhe shëmbëllejnë përgjegjshmëri. Nëse duam të garojmë shëndetshëm jo vetëm me njëri tjetrin, ne universitetet publike, me universitetet në rajon, por dhe më gjërë, transparenca është çështje kritike si para kushti universiteteve që të mirë funksionojnë. Ne po punojmë fort në këtë drejtim dhe kemi sigurisht ende shumë për të bërë. Universitarët duhet të kenë një fushpamje të qartë, të shohin dhe të zbulojnë njëri tjetrin, misionin dhe qëllimet e universitetit, fakultetit, departamentit për ta çuar studentin drejt dritës së të vërtetës. Faleminderit. Faleminderit Ksenalire. Për çështjet administrative, ne kemi ftuar të na bashkangjitë sot të prezantoj Besmir Ali, që është administratori i Universitetit Politeknik në Tiranë. Përshëndetje të gjithëve. Fillimisht e konsideroj të rëndësishme të theksoj se në fakt transparenca universitare nuk është përgjegjësi e qeverisë dhe as e ministrisë, por përderisa ne jemi në këtë moment dhe përderisa transparenca ka qenë kërkesë e studentëve gjatë protestës së tyre, do thotë që vetë universitetet, ne, nuk kemi bërë ai sa duhet në këtë drejtim. Ndoshta jemi kufizuar ose mjaftuar vetëm me përmbushen disa detyrimeve ligjore që burojnë nga ligji për drejtë në informimi, duke dhënë atë informacion që ne kemi konsideruar të mjaftushëm për përmbushur kërkesat ligjore. Por në fakt nuk kemi realizuar qëllimin që është transparenca dhe informacioni. Deri tani, informacioni paktën me aspektin financiar është publikuar në faqet tona zyrtare, pjesërisht në fushën e prokurimeve në Agjencinë e Prokurimit dhe pagesat në faqen zyrtare të Ministrisë së Financave. Ky portal, pra, siç kuptohet, informacioni është i shpërndar në drejtime të ndryshme, çka e bën të vështirë edhe aksesin e studentëve në veçanti dhe të publikut në tërësi. Ky portal do të na krijojë mundësinë që gjitha këto të dhëna të grumbullohen në një hapësirë të vetme për të dedikuar për institucionet publike të arsimit të lartë, sigurisht duke e bërë më të aksesueshëm për çdo që është interesuar. Menjëherë pas ngritjes grupit punës, ne jemi angazhuar në këtë proces
kryesisht për përcaktimin e strukturës dhe tipologjisë informacionin që duhet të publikohet. Në një kohë shumë të shkurtur kemi organizuar disa takime dhe trajnime me personat përgjegjës, do të merren me hedhjen e të dhënave në portal. Konkretisht, kemi arritur të hedhim një pjesë konsiderueshme të informacionit, që ka të bëjë me buxhetin e vitit kaluar, projekt buxhetin e fatmesëm 2019-2021, të dhënat për prokurimet publike për vitin e kaluar, vendimet e bordit administrimit lidhur me kategoritë që përfitojnë, bursa që reduktohen apo përjashtohen nga tarifa e shkollimit. Jemi duke punuar dhe përpunuar informacion dhe duke hedhur në sistem informacionet tjera për të plotësuar plotësisht të gjitha rubrikat që gjenden në këtë portal. Dhe në konkluzion mendoj se ky tashmë nuk kam justifikim as për universitetin dhe as për studentët apo kudo që është interesuar, sepse instrumentin e kanë. Mjafton që ta përdorin dhe shpresoj ta përdorin për qëllimin e dur dhe ta interpretojnë pozitivisht, ashtu siç është pasqyruar informacioni aty. Ju faleminderit. Faleminderit Besmir, kryeminist, fjala për ju. Shumë faleminderit për pranimin tuaj edhe për mundësinë e këtij komunikimi. Pasi kemi faktikisht jetësuar një tjetër nga pikat e protestës studentore që lidhet me transparencën. Qysh në vitin 2005, Ministrat e Arsimit të Vendeve të Bashkimit Evropian vendosën që të pranonin në unanimitet një rekomandim të Bashkimit Evropian, të Këshillit Evropian për hartimin e një udhëfyesi standard për garantimin e cilësisë së arsimit të lartë në Europë. Dhe një prej pikave të këtij rekomandimi, një ndër pikat kryesore, ishte pikërisht krijimi i një mekanizmi raportimi periodik për veprimtarinë, cilësinë dhe financat e universiteteve evropiane. Dhe këto u kthyen në të dhëna sistematike që pasqyrohen në portale të dedikuara, siç është Platforma Europiane e Transparencës apo edhe platformat digjitale të universiteteve më vete. Tani e keni parasysh në 2005-ën se me çfarë ka koinciduar në Shqipëri ky rekomandim për garantimin e cilësisë, me shpërthimin e universiteteve private, bumin e licencimit dhe me shkryerjen e dyreve të universiteteve publike. Kështu që qysh atëhere për thuajse një dekadë nuk u mendua jo më të veproj për një mekanizëm transparence si një nga kushtet themelore jo thjesht për të pasur arsim cilësor, por edhe për të garantuar ndërveprimin e shëndetshëm në të gjithë faktorëve që i japin jetë botës universitare. Dhe besoj që në këtë rast ne kemi vënë dispozicion të universiteteve një instrument garancie. Një instrument garancie që sigurisht duhet përdoret nga universitetet dhe patjetër që do të monitorohet nga qeveria për aq sa i takon qeverisë, sepse kjo nuk është një detyrë e qeverisë,
është një detyrë e universiteteve në kuadrin e autonomisë universitare, por shpresoj që do të monitorohet edhe nga të gjitha instancat që rregullojnë jetën e brendshme të universitetit, si dhe nga vetë studentët. Dhe nga ana tjetër, portali i jep mundësinë e një pasqyre të dhënash shumë të detajuara, cilat më në fund mblidhen në një pikë, sepse si që nënvizoi edhe administratori Universitetit Politeknik, nuk është se të dhënat nuk kanë ekzistuar deri më sot, por kanë qenë të shpërndarë në disa dritare dhe faktikisht ka qenë e pamundur për një individ të interesuar që ti ndjek apo të ketë një pasqyrë të vetme për të marrë DNI dhe pa tjetër që pastaj edhe për instancat vendimarëse të universitetit, është një mekanizm shumë i thjesht, shumë i dobishëm, që lehtëson shumë procesin vendimarës, pasi i e mundësin çdo vendimarësi që tjetë i mirë informuar. Po ashtu, besoj që është me vlerë që pika më delikate, natyrshëm pika më delikate e çdo organizate dhe çdo institucioni që shpenzon, që është buxheti, të publikohet në të gjithë elementet e vetë, dhe jo vetëm si buxhet vjetor, por edhe si buxhet afatmesëm, duke dhënë mundësi për të pasur një pamje më të gjerë dhe pak më të largët në kohë sa pamja e aktualitetit të shpenzimeve. Të gjitha informacionet e portalit kanë një vlerë tjetër për arsye se nuk janë statistika të vdekura, por janë informacione që lidhen me jetën aktive të universitetit dhe me jetën aktive të çdo studenti, pasi përveç të dhënave statistikore mbi shpenzimet apo informacione mbi procedura të caktuara prokurimi, portali ka informacione të holësishme, pra ka mundësi për të dhënë informacione të holësishme mbi programet e shkëmbimit studentor, së bashku me të gjithë procedurat përkatëse, mbi bursat, mbi stimujt e ndryshëm financiar, mbi marrëveshjet dy palqe apo shumë palqe të institucionit me institucionet tjera, mbi kuotat e parashikuara, dhe ajo që tha ministrja më duket shumë rëndësishme, mbi mundësit e reja që do të krijohen në bazë të një tjetër aspektit paktit që ne po trajtojmë, për të lehtësuar futjen e universitetit në treg dhe për t'ju krijuar hapësirë universiteteve për të ardhurat dytësore, duke shfrytëzuar në radh të parë nevojat që ka qeveria. Nevojat që kanë ministrit ndryshme për konsulenca, për studime, për projekte, gjë që e kemi adresuar dhe madje duke shkuar edhe më larg, duke krijuar kushtet që universitetet të krijojnë subjektet e tyre fitimprurëse. Me Universitetin Bujqësor të Tiranës po sjell një shembull që është edhe më konkret, me të cilin kemi një bashkëpunim nga ku jo vetëm universiteti përfiton, po dhe ne mësojmë për gjithë vërtetës. Kemi diskutuar për shembull për nevojën dhe mundësin e ndërtimit të një ndërmarje, një ndërmarje të mirë fillë, fitimprurëse, e cila të administroj fermën universitare që do të ndërtohet me
fondin e dedikuar 1 milion euro nga qeveria, nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, si pjesë e këtyre ndërveprimeve që kanë filluar dhe që do të intensifikohen me universitetet. Krijimi i portalit të transparencës nuk është as qëllim vetvete dhe as fundi i një procesi informimi dhe komunikimit ndërsia. Ne duam që në këtë portal të krijojmë mundësi për komunikim dhe ndërveprim mes individve të papërfaqësuar në instancat vendimarse dhe instancat vendimarse dhe vetë rektorateve dhe dekanateve, po dhe vetë Ministrisë së Arsimit dhe Qeverisë. Që do të thotë që çdo individ ketë mundësi që përmes portalit të shpreh opinionet e ti, të jap idetë e ti, apo të bëj ankesat e ti, cilat janë transparente dhe janë të hapura për publikun brënda në universitet dhe për publikun jashtë, për komunitetin e prindrëve të interesuar e kështu me radhë, duke përfshirë edhe institucionet tona, Ministrinë e Arsimit përkatësisht. Më vjen shumë mirë të them që edhe nga një takim që patëm përpara se të vinim këtu me ministrat e përfshirë në procesin e paktit për universitetit, kemi një ndërveprim pozitiv me universitetet dhe faktikisht po krijojmë të gjitha dosjet e nevojave dhe të projekteve për universitetet. Që do të thotë që jemi gati paka shumë që të rikthehemi përsëri në për universitete, jo më me grupet e vogla të punës përbashkët që janë ndërtuar dhe që po funksionojnë, por në auditor për të treguar se çfarë kemi bërë së bashku dhe për të informuar se cila është faza tjetër. Dhe faktikisht, ideja është që deri në fillim të vjeshtës ne të kemi gatishmëri për të hartuar planin konkret financimit të projekteve. Dhe njëkohësisht të avancojmë për të bërë projekte aty ku na mungojnë. Marr shembullin e Universitetit të Arteve që në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, nën bashkëdrejtimin, po themi, të rektorit me ministren, po harton projektin për transformimin e plot dhe sigurisht quajë një standart të ri të sallës madhe, që është edhe një hapësirë, po themi, me një vlerë të caktuar nga pamja e trashëgimisë sonë kulturore, por edhe të gjithë kapitullet e tjerë të një dosje ku adresohen problemet infrastrukturës, ku adresohen problemet të sistemeve të funksionimit që nga ngroja, ku adresohen problemet të instrumentave, të mjeteve didaktike dhe kështu me radhë. Siç e kam thënë qysh në kohën kur askush nuk dëgjonte dhe nuk pranonte të fliste, kjo i takon një fazë dhe kjo i takon një procesi ku ne do të kryejmë investimin më të madh se ç'është investuar në 30 vjet marrëdhënies bashku për universitetin nga vipamja e infrastrukturës, e laboratorëve dhe mjeteve didaktike. Dhe këto bashkëpunime mes universiteteve, fakulteteve përkatëse, të që janë fakultete specialitetesh, si po marrë gjeologjinë, apo marrë arkitekturën, apo marrë inxhinierinë ndërtimit dhe kështu me radhë,
me ministrit, do të krijojmë këtë sinergji dhe do të dajmë mundësinë që të zhvillojmë këtë proces, këtë program financimi masiv. E dini që, sepse e kemi thënë që ne hoqëm të gjithë të dispostuam hapësirën fiskale që kishim për rrugën Thuman-Kashar, që është një nga verat më komplekse dhe më të kushtueshme, në funksion të paktit për universitetin dhe në funksion pikërisht të infrastrukturës së universitetit. Dhe faktikisht, ideja është që në këto dy vite të këtij mandati, ne të kemi një kantier në të gjithë sistemin tonë, në gjithë universitar, në të gjithë, në çdo universitet, në çdo fakultet, në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë, ku ka universitete, për aspektin e infrastrukturës fizike, për laboratorët dhe mjetet e tjera didaktike. Ndërkohë që, paralelisht, po punojmë me infrastrukturën e konvikteve dhe besoj, është e sigurt që brenda kësaj periudhe do të rindërtojmë të gjitha konviktet duke i sjellë në një standard shumë më të mirë se sa standardi ku ishin në momentin kur studentët ngritën me drejt shqetësimin e tyre. Dhe fundit që kam dhe që e konsideroj shumë të rëndësishme, ishte një vlerë shtuar e protestës studentëve, nuk kishte të bënde me kërkesat e tyre, por ishte një kërkes e shtuar prej nesh, është punësimi i studentëve. Punësimi i studentëve në administratë. Kemi filluar me 373 të parët, tani më ata janë pjesë administratës, studentë që kanë përfunduar me 9-ta dhe me 10-ta, po përgatitet thirrja e dytë, dhe faktikisht të gjitha vendet e lira të punës në nivel specialistësh në administratën publike dhe në pjesën e administratës që nuk hynë në shërbimin civil, po marim për shëmbull hipotekat, apo aluiznin, apo të tjera, do t'jenë në dispozicion të atyre që kanë mbaruar me 9 dhe me 10 vjetë, par vjetë dhe pasaj do të shtrihemi edhe më tutje. Me një renditje preferenciale nga ata që kanë mbaruar jashtë, nga ata që kanë mbaruar universitetin publik dhe pasaj nga ata që kanë mbaruar universitetin privat. Është një rrugë e hapur tani më, tërësisht objektive. Ankesat që kemi pasur janë adresuar që të gjitha dhe faktikisht është verifikuar që në asnjë rast, sepse portali është i hapur, është transparent, nuk ka kapërcim, pra vendin e punës nuk e përcakton as ministri, as një komision, por e përcakton vetëm rezultat. Kush ka rezultat më të mirë, zgjedh i pari. Kush ka rezultat më pak të mirë, zgjedh pas tij. Dhe në këtë mënyrë, përfitojmë reciprokisht, përfitojnë ata që kanë rezultate të shkëlqyera apo shumë të mira dhe nuk kanë më arsye të mendojnë që këto rezultate janë kotë, sepse nuk futesh dot në punë në shtetë, sepse aty të azë rrugën miku, të azë rrugën leku, të azë rrugën partia, të azë rrugën tepsia. Përfitojmë shumë edhe ne, sepse kjo është një mënyrë shumë konkrete, shumë efikase, për të mbyllur rrugën prurjeve nga tepsia. Dhe për t'ja dhënë këtë mundësi shqiptarve më të mirë, që janë ata që janë përgatitur më mirë, dhe janë më të gatshëm për të shërbyer në administratën e shtetit shqiptar. Është një proces që do vazhdoj, për pak ditë do ketë një thirrje tjetër për një numër studentësh të rinj të diplomuar me 9 dhe me 10 më saktë
në shërbimin ton diplomatik. Në një fazë dytë që po i bëjmë ristrukturimin e shërbimit për të goditur gjithë këto pasojat e rënda të nepotizmave, të klientelizmave të shkuarës, kemi bërë një pastrim që nuk mjafton, duhet të shkojmë më thellë dhe përsëri dhe aty thirrja do të jetë për ata që janë më të mirët. Nuk do të ketë rrugë për të tjerë që ti kalojnë, ti parakalojnë, ti kapërcejnë. Kjo është paka shumë sot situata, ndërkohë që besoj e keni dëgjuar nga ministria, kemi përfunduar procesin për bibliotekën, bibliotekën digitale, një tjetër angazhim i paktit për universitetin, kërkesë protestës kjo, dhe çështje thjesht ditësh, mos gabojmë, teknikisht, po bëjmë përgatitjet për t'i dhënë akses të gjithëve në këtë bibliotekë me miliona titujë shkencorë dhe me qindra mijëra libra që është biblioteka që përdorin studentët në Europë apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jep faktikisht një frymëmarrje të jashtëzakonshme kërkimit shkencor dhe një mundësi të jashtëzakonshme gjithë atyre që në universitet nuk janë për të kaluar kohën apo për ta shtyrë për të shtyrë vitet ndiran duke ngelur, po janë për të dalë nga universiteti të gatshëm edhe të denjë për veten, për familjen dhe për shoqërinë. Një tjetër element për cilin kemi diskutuar edhe sot paradite, përpara se të vinim këtu më saktë, se jemi akoma gjatë paradites, është karta e studentit. Faza e parë nis, përgatitjet kanë kohë që kanë nisur, siç e kemi thënë, nuk është një gjë kaq e lehtë sa duket në pamjet e parë, sepse një sistem i tërë organizativ, por fazën e parë të implementimit do ta nisim me Bashkinë e Tiranës, këtu në kryeqytet ku është edhe masa më e madhe e njerëzve dhe mbi atë bazë, mbi atë model do të shtrihemi pastaj edhe në qytetet e tjera, në qytetet e tjera universitare, duke garantuar edhe atë që kemi thënë, një ndërveprim mes kartës së studentëve shqiptar me kartën evropiane të studentit që për cilën po punon ministria, në mënyrë që karta të mund të vlejë në një hap të dytë, në një kohë të dytë, edhe jashtë vendit, në ato vende që kanë nënshkruar paktin mes veti të Bashkimit Evropian, Universitetit të Bashkimit Evropian. Këto janë për momentin të dhënat dhe kjo është për momentin e curia e zbatimit angazhimeve të paktit për universitetin. Duaj që t'i uroj punë mbarë të gjithë antarëve të rinjit bordeve. Bordet ndryshuan tërsisht si reflektim i një tjetër kërkese të studentëve, po edhe si reflektim i faktit që nuk u treguan në lartësinë e duhur në raport me përgjegjësitë dhe detyrimet e tyre. Dhe sot besojmë që jemi në një stat tjetër dhe kemi një cilësi më të mirë, duke pasur parasysh që të gjithë antarët dhe antarët e bordeve të rinovuar janë jo vetëm njerëz nderuar se ashtu ishin ata të tjerët, por nuk i ka sjell askush me zor në këtë proces dhe janë, si thuash, të vetëdijshëm që vinë në borde edhe si rezultat i kërkesës dhe i nevojës së ngritur përmes protestës nga studentët. Kjo besoj rrit vetëdijen dhe përgjegjshmërinë në raport me bordin, që nuk është një thjesht një strukturë për të marrë një bonus dhe për të kaluar radhën, por është realisht një element jashtëzakonisht i rëndësishëm i funksionimit të jetës universitare dhe i garantimit të autonomisë universitare si liri dhe si përgjegjësi. Liri për të vendosur dhe përgjegjësi, jo vetëm liri, se
Kështu si vajti puna deri para pakosh, lirin universitetet, përgjësin qeveria. Detyrat universitetet, edhe pastaj për të përgjigjur dhe të përgjigjet qeveria. Jo, duhet të përgjigjemi bashkarisht dhe se cili duke bërë pjesën e vetë. Falinderit nga ana ime, sigurisht në qëse ka pyetje apo dhe shqetësime, apo edhe si thua është nevoj për të ngritur në një çështje për te i portalit që besoj se ka nevoj për diskutim, sepse nuk është shpikja, është thjesht një adoptim i një eksperiencë të konsoliduar europiane, ne jemi në dispozicion. Faleminderit, kryeministër. Ju lutem nëse keni pyetje, sugjerime, komente, shqetësime, kemi edhe pak kohë dhe do donim shumë të dëgjonim nga ju. Sidomos nga studentët që kanë pas kohë gjatë fundjavës të eksplorojnë portalin, ndoshta ju keni ndonjë koment ose ndonjë sugjerim për të përmirësuar diçka ose për të hedhur ndonjë informacion tjetër që keni pasur nevojshëm. Edhe për sa i përket asaj që thash që është pjesa më komplekse, po mbase ndër më të rëndësishmet ajo e krijimit dosjeve për investimet në universitete, nëse keni konstatime apo nevojë të nënvizoni ndonjë gjë për universitetin apo për fakultetin tuaj, do të ishte vlerë shtuar në këtë diskutim. Duke qenë se takimin e parë të hapjes dialogut kanë bërë te gjeologjia, do t'i kërkoja dekanit të gjeologjikut nëse ka diçka për të thënë lidhur me procesin e organizimit me Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, sepse është Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë që e ka përgjegjësinë të ndërtoj partneritetin me ju. Jepë pak dekanit. Faleminderit zoti kryeministër. Para se të filloj edhe për atë pakt që ne, ose më saktë për atë marrëveshje që ne kemi në shkruar me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, ju e dini fare mirë, po edhe kolegët e dinë mirë, sepse qysh javën e parë që më ka njohur mua si dekan i këtij fakulteti, unë kam ngritur një shqetësim që ju e dini mirë, por unë dua të falenderoj ministren e cila vizitoi fakultetin datën 7 shkurt dhe mori angazhimin për ta vënë në rrugën e zgjidhjes problemin që unë kam me mjedisat e fakultetit. Në këtë takim, njëherë nga zonja ministre dhe pastaj nga zoti kryeministër, u përmend fakulteti i gjeologjisë. Nuk u përmend se jam unë dekanit i këtij fakulteti, po u përmend sepse fakulteti i gjeologjisë ka një rol të pazëvendësueshëm dhe të gjithë jemi të ndërgjeshëm si për problematikën që ka lindur në tunelet e rrugës Kombit, ku një tektonikë pa parashikuar shkaktoi probleme të mëdha në njërin prej tuneleve, që pak besoj se e dim të, dhe pastaj problemi në rrugën Tiranë-Elbasan, që është prapë evident që u futën pa një studim të mirëfit gjeologjik në ndërtimin të kësaj rruge dhe pastaj pasoi atë dijen që se ku vajti kostu e kësaj rruge. Sa i takon marrëveshjes, në këtë kuadër, pra, të rëndësisë që kanë programet që ofron Fakulteti i Gjeologjisë, siç është fjala vjen në gjeologjia, inxhinierike dhe hidrogjeologjia, siç është industria e naftës dhe gazit, që mund të them me krenari që pothuaj të gjithë studentët që mbarojnë masterat profesionale apo shkencor në Fakultet Gjeologjisë në fushën e naftës dhe gazit, pothuaj të gjithë janë të punësuar në profesionin e tyre. E kështu për të vazhduar më tej edhe me inxhinierin e burimeve minerare apo me geoinformatikën, që një pjesë e madhe atyre kanë gjetë veten edhe në kuadrin e punësimeve të ekselentëve në
a Luiz na bën hipotekë e tjera me radhë. Ne para 10 ditësh, 2 javësh, në shkruam me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, në kuadrin e paktit për universitetin dhe si ministria që lidhet pasgjithshmërisht me programet studimi që ofron fakulteti, por edhe fakulteti i arkitekturës dhe urbanistikës, ashtu si kundër dhe fakulteti i ndërtimit, dhe unë e thash në atë takim dhe përsëris tu, që më në fund ne kemi disa pika të përcaktuara qartë, disa përgjegjësi dhe detyrime të të dyja palëve, dhe ne shpresojmë që ajo është një bazë e mirë për të parë pastaj ecurinë e këtij procesi dhe për ta pasuruar më tej në të ardhmen. Faleminderit. Një dhe diçka do doja të shtoja unë me që më vjen mirë, ose të pak të ndua unë të besoj që s'ka pytje se janë gjitha gjërat qarta. Dua të ngre një pytje nga ne ime, dhe pastaj si do që dëshiron mund t'i përgjigjet. Ka tre kërkesa të studentëve, cilat nuk mund të realizohen dot nga ne, por janë kërkesa kyçe. Pra, qeveria nuk mund dot të marrë përsipër realizimin e tyre deri në fund, por thjesht mund të bëj mbështetjen për realizimin e tyre. Konviktet ne mund t'i rindërtojmë edhe pa pyetur universitetin. Një investim fizik për një sallë apo për një laborator, ne mund ta bëjmë edhe pa, si thuash, kërkuar më shumë se sa leje nga universiteti. Po vettingun e apo që se doni me një fjalë pak më të lehtë, vlerësimin e titujve akademik, ne nuk e bëjmë dot nëse universiteti nuk e merr përsipër. Vlerësimin e performancës pedagogëve nga studentët, ne nuk e bëjmë dot nëse universiteti nuk e merr përsipër. Dhe treta, tregtin e librave, e teksteve më saktë, të pedagogëve në këmbim të notës, ne nuk e ndalim dot nëse universiteti nuk e merr përsipër. Dhe ajo që mua më shqetëson është që janë tre pika mbi të cilat sundon heshtja prej disa muajsh. Kam parë nga afër një eksperiencë pozitive në Korçë. Universiteti i Korçës më shumë kurajo, po edhe në mënyrë shumë të admirueshme ka ndërtuar një proces për këtë temë të vlerësimit të titujve akademik. Dhe nga ana tjetër kam parë një segment agresiv në universitet, segmenti agresiv kundër reformës së arsimit lartë, qysh në ditën e parë, që duke reaguar kundër reformës, kundër lidhje arsimit lartë, në emër të një transformimi ndryshe, i ikën si djalli i Temjanit këtyre tre pikave. Tani, vlerësimi i titujve akademik, për vlerësimin e titujve akademik, ne morëm për sipër të ndihmojmë për logjistikën, të krijojmë kushtet për logjistikën, jo të bëjmë vlerësimin e titujve akademik. Qeveria, Ministria e Arsimit, nuk mund ta bëjnë në kushtet që jemi, me legislacionin që kemi hartuar dhe me qasjen që kemi zgjedhur, vlerësimin e titujve akademik.
sepse është një themel i moralit të jetës universitare. Dhe themelin e moralit të jetës universitare duhet ta garantojë vetë universiteti. Dhe autonomia universitare është një hapësirë ku përgjegjësia ndaj moralit të jetës universitare i takon pikërisht universitetit. Vlerësimin e performancës së pedagogëve nga studentët është shumë e thjeshtë, e bën gjithë bota universitare demokratike. Është një instrument që nuk krijon asnjë hapësirë për gjuhët i shtrihesh, nuk krijon asnjë mundësi për hakmarrje të ngelsave që ju i keni jo me shumicën e durë, me thënë drejtën, po nuk i keni pak. Por ama ju jep mundësi të tjerëve që të gjithë studentëve që të shprehen. Dhe i jep mundësi institucioneve vendimarrëse, Këshillit, Senatit, Bordit e ku diun që të marrin disa të dhëna mbi si ndjehen studentët dhe çfarë studentët mendojnë për X, Y, Z fakultet apo auditor. Dhe ajo e teksteve pastaj është një temë e tretë. Shumë këtë aspekt, unë duhet ju them që ne përpresim me shumë padurim, do thosha, që universitetit veproj. Dhe nuk do doja që ne të kundër veproj. Nuk do doja që ti drejtohen parlamentit dhe t'i kërkojnë ndihmë parlamentit për të ndërhyrë. Por, që studentët kanë të drejtën e Zotit dhe të prindërve dhe të ardhmes së tyre që t'jenë të shqetësuar, për përdor një shpreje për eufemizm, me faktin që jo të gjithë pedagogët meritojnë të paguhen nga taksat e shqiptarëve dhe nga tarifat e tyre dhe t'ju shfaqen përballë si doktor, si profesor, si asistent, si çarn, ndërkohë që janë thjesht sharlatan, kanë shumë drejtë. Dhe është e padrejtë për masën tjetër, masën e shëndetshme të pedagogëve. Dhe unë jo për politikë as për diplomaci, e besoj që është pjesa më e madhe, që janë aty me merit, dhe janë aty sepse kanë çfarë të japin motrinjve, dhe realisht në kushtet vështira, për cilat përgjegjësia nuk është e universitetit, po është e qeverive të gjitha korave, po doni futeni dhe qeverin tonë, bëjnë maksimumin, kanë bërë maksimum. Tani, përzierja e këtyre dy lloj specieve në një dhe mbajtja në për fakultete dhe në për universitete e sharlatanve, është një përgjegjësi e madhe që nuk mund të mbahet mbi shpatullat e kësaj bote universitare që ne po ndryshojmë hap pas hapi. Dhe mbi të gjitha është përgjegjësia e madhe e të gjithëve ne, qeveria e Republikës Shqipërisë dhe qeveritë e universitetet, karshi prindërve që paguajnë dhe karshi taksapaguesve që sot paguajnë tarifat të plota të atyre me 90-a, të atyre me ndihmë ekonomike, të atyre me aftësi të veçanta, të atyre me prindër invalid dhe ku diun, duke u dhënë dhe bursë, 100.000 lekë bursë, çdo muaj i jepet nga taksa pagusit. Tani, gjithë kjo është një sakrificë, nuk është diçka e thjeshtë. Ashtu sikund është një sakrificë që të paguhen 50% e tarifës për të gjithë, përfshirë dhe ata që ngelin. Po kjo do mbaroj
në, si që kemi thënë, në sezonin e arshëm akademik. Dhe, kësa, dhe, dhe që kjo sakrificë të përbuzet në pikën që pedagog që kanë mashtruar në titujt e tyre, të paguen edhe ata nga taksa pagusit, dhe të janë shkaku që fëmijët e prindërve shqiptarë nuk marrin arsimin që meritojnë, nuk ka kurri, asë në qëllë, asë në tokë. Që në këtë aspekt, unë do t'ju ftoja që të ketë një reagim dhe të ketë një proces. Mund të konsultoni rastet kur kjo ka ndodhur ose po ndodh, unë për mënda korqën mund të ketë dhe një rast tjetër që, por në tërsi kjo nuk po ndodh. Dhe, e mbylla, unë nuk dëshiroj që të vi momenti që të duhet ti drejtohemi parlamentit për të kërkuar një zgjidhje alternative. Kjo nuk do kaloj. Kjo nuk do harohet. Ne, studentët, nuk i tradhtojmë. Dhe sidomos në këtë pikë, nuk mund i tradhtojmë. Bëjmë sikur se kuptojmë, sikur se dimë, sikur e harruam. Sepse problemi është aty dhe është brenda, në universitet. Mund të shfaqet, mund të zhduket në varësi të vëmendjes që ka, por është aty. Shfaqet dhe zhduket në sytë e opinionit publik, por për të qenë është aty çdo ditë. Çdo ditë hyn në dyert e universitetit sharlatan, cilët cënojnë rënd moralin e jetës universitare. Kështu që në qofë se nuk ka dikush diçka për të thënë për këtë, unë do t'i lutesha rektorit Koçës vetëm dy fjalë, sepse është një eksperiencë pozitive që besoj vlen të thuhet, të ndahet, pastaj këtu s'ka shpikje për të bërë. Kjo është e thjeshtë. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit. Unë do shohë diçka të tillë që studentët e kërkuan një gjë të tillë, pra e kërkuan transparencën, dhe pikërisht për këtë, Senati Akademik mori përgjegjësinë për të ngritur një grup pune, i cili filloi nga puna, i përbërë nga studentë dhe antarë të Senatit, për të verifikuar madje deri te kriteret e punësimit. Dhe doli që ishin punësuar pedagogët të cilët nuk e plotësonin kriteret. Të njëjtën gjë po bëjmë edhe me tekstet, po kështu edhe me titujt akademik. Mbase, në këtë rast unë mendoj që rektorët duan një konsulencë ose një ndihmë, si mund të bëhet më mirë ky proces, sepse nuk është bërë ndonjëherë përpara. Duan një, unë të paktën kështu e ndjej, si duhet ta fillojmë këtë punë? Dakor, ne duhet ta bëjmë, pra vetë universiteti, vetë Senati Akademik duhet ta bëjë. Po si duhet ta bëjmë këtë? Nga ta fillojmë? Them që kjo do të ishte një ndihmë e madhe për gjithë. Me të gjithë dakord jemi ta bëjmë këtë punë sepse është përgjegjësia jonë tek e fundit. Faleminderit. Për verifikimin e titujve akademik ekziston një sër dokumentesh që janë prodhuar nga Ministria e Arsimit, të cilat mund të përdoren si bazë për këtë. Kështu që ne çfarë mund të bëjmë është shumë shpejt të organizojmë një takim, edhe të diskutojmë bashkërisht me juve, edhe të hartojmë një plan pune, ku edhe ne kuptojmë për fazat në cilat ju do të punoni dhe cilat hapa do ndërmerën, edhe ku ju duhet realisht ndihmë nga Ministria e Arsimit. I kemi zyrën tonë ligjore që mund të vijë në dispozicion, si dhe zyra që merret me ligjshmërinë e institucionit të arsimit lartë. Që për këtë, nga që vullneti ekziston dhe ju keni qenë si pishtari kësaj nisme, unë besoj që shumë shpejt mund të ulemi dhe të diskutojmë tamam për hapa që do ndërmerën jo vetëm në Korçë, por edhe në universitetet tjera, duke marrë modelin e Korçës, sepse jeni disa hapa para. Ju falenderoj për pjesëmarrjen. Lutem, pyetja ose komenti i fundit dhe do ta mbyllim pas asaj. Përshëndetje, zotë kryeministër.
Unë që e Mangjla dhe jam student e Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Tiranës. Atëherë ju cituat pak më parë për pjesën e literaturave dhe që, dhe më thonë, tekstet shkohorë të cilat detyrojnë nga pedagogo që të blijen nga studentët. Por është edhe një fakt tjetër, dhe më thonë, ka dek në të cilat nuk ekzistojnë fare tekstet shkohore. Dhe janë ose janë tekstet të guguara. Unë do t'isha shumë e lumtur sikur të ekzistonte një tekst dhe ta blija, se sa të mos kishte fare tekste dhe mësimi të shpjegoj me slajde, dhe më thënë, është kjo problemi. Dhe dëshirojë gjithashtu edhe të pyesja pak, kujt është përgjegjësia e këtyre teksteve që guguohen dhe nuk kontrollohen përpara se t'ju paraqiten studentëve. Dhe më thënë, kjo pjesa e teksteve shkollore. Normalisht të gjithë pikat e cituara, dhe më thënë, janë shumë korekte për pjesën e pjesës administrimit ose pjesës mjeteve fizike që duan universitete, por që normalisht tre pika që ju cituan janë goxha të rëndësishme edhe për studentët. Studentët janë shumë gatshëm në këtë periudhë që të bashkëpunojnë si me universitetin, si me qeverinë në mënyrë që të arrijnë këto objektiva që ato vërtet i shqetësojnë. Faleminderit. Përgjegjësia për cilësinë e materialeve që përdoren në universitet është deri në nivel të departamentit. Pra departamentet, në nivel fakulteti, në nivel universiteti, duhet të mendojnë për llojin e literaturës që përdoret në universitet. Ajo çfarë kemi bërë ne tani, kemi vënë dispozicion bibliotekën elektronike, që unë me të vërtetë po shpresoj që do të ndihmoj edhe pedagog në nivel departamenti të përdorin disa nga librat akademik që gjenden aty, janë me qindra mijë, disa nga punimet shkencore, kemi miliona artikuj, dhe të ndërtojnë me të vërtetë një bazë tjetër mbi të cilën mund të ligjërojnë lëndët që i keni të domosdoshme për drejtimet e juaja. Një model i mirë që është përdorur sidomos te Fakulteti Ekonomik është Fondacioni Amerikanë Shqiptarë për Zhvillim, i cili bashkë me një grup pedagogësh janë dakordsu për një sër lëndësh që mund të marrin libra nga Universitetet Amerikane, ti përkthejnë, ti përshtasin në kushtet Shqipërisë dhe të vinë dispozicion studentëve. Kjo është një proces i gjatë dhe është goxha i kushtueshëm. Ne kemi fillu një proces të ngjajshëm me pedagogë dhe nga fushat e tjera dhe nga universitetet e tjera që të identifikojmë librat ikonik që mund të përdoren dhe mund të përkthehen në ndërkohë. Por, nga që kjo merr pak kohë, unë me të vërtetë inkurajoj të gjithë që në mënyrë sa më sistematike dhe periodike ta vizitojnë bibliotekën elektronike dhe të marrin nga aty gjithë materialin e nevojshëm për të çuar përpara në mënyrë më cilësore edhe ligjëratat edhe mësimdhënien në universitetet publike. Besoj që kjo është një ndihmësi shtesë për gjithë këtë proces. Faleminderit për pyetjen, faleminderit gjithë juve për prezencën. Edhe një gjë, një shtesë kam këtu unë, që ne po bëjmë një reflektim, dhe besoj që shumë shpejt do kemi disa konkluzione lidhur me gjuhën shqipe në universitet. Pasi shikojmë një situatë të përgjithshme dramatike me gjuhën shqipe në tërsi, ju e dini shumë mirë që gjuha shqipe u hoq fare nga programi i shkollës mesme, ne e rifutëm, por shikojmë një agresion të madh kundër gjuhës shqipe në tërsi. Agresion i prodhuar nga kohrat që jetojmë. Dhe duam që të afusim gjuhën shqipe edhe në universitet, në të gjitha degët. Nuk ka mundësi mos dish të shkruash shqipe dhe të jesh geolog i mirë. Minimalisht shqip. Dhe po ashtu po bëjmë edhe një reflektim mbi anglishtën. Por ka një farë si thosh rregulli që duhet marr provimi e kujtun, por është shumë e vështirë të besohet që kush s'di shqip, duke qenë shqiptar, di anglisht. Është shumë e vështirë të besohet se nuk di, nuk kuptohet se nëpërmjet cilës gjuhe ka mësuar anglishtën kur shqipen nuk e zotron. Kështu që këto të dyja do të jenë pjesë e këtij reflektimi dhe anglishtja ne do ta fuqizojmë patjetër kushtin për të qenë zotrues i gjuhës angleze, duke filluar nga vetja, pra duke dhënë ne kontribut dhe vendosur një sistem përmes cilit
studentët kanë mundësi ta mësojnë apo ta përmirësojnë dijenin e tyre mbi gjuhën angleze. Dhe nuk është e rastishme që ata që janë më të mirët, ata lexojnë anglisht. S'ka se si tjetër e rastishme. Flasë për studentët. Kështu që biblioteka digitale është në dispozicion, por është nuk është shqip, është anglisht. Dhe nuk mund ta imagjinojmë që të kemi një bibliotekë globale shqip. Të paktën jo në shekullin e 21. Në shekullin 22 ose 23, nëse Shqipëria do të bëhet më në fund qendra botës, siç e kanë menduar gjithë ata që e kanë lënë mbrapa, mbase do keni bibliotekë globale në gjuhën shqipe. Po sot për sot s'kemi mundësi të t'i referohemi kësaj mundësie dhe duhet të përqendrohemi te anglishtja. Kështu që këto, besoj, këto reflektime janë proces dhe kur të kemi konkluzionet e dura, ne do të themi se çfarë do të bëjmë. Por gjuha shqipe me patjetër duhet të zërë vendin e vet në universitet. Faleminderit.